super spät jetzt. Таксист явно. Пап, да, таксист. А монте бъде мя дютре пункт башк са? Дютре пункт башк? Да ме теме дане диспозицион? Ба. Па тетер, хир. Дир. Па тем хир, ава, йо да, чуш да даш. Дир ти, он да ти яв макинес. Më falë dha, po herën e fundit që ja lash makinën njerit, që më tha rrim brapa, unë të rrim para, ma mori makinën, më zbriti nga makina, shkoj në Vlorë, e mbushi komonën me droge, e qoj në Itali, u kthye prap, sodi komonën, mori makinën time, ma sodi në shtëpi. Shqyr se zunë, se do isha, kam berber, nuk e le me makinën t'i japë njerit, më vjen keq. Pastaj ku ke parti, unë taksisti do i bësh, t'i japësh ti makinën. Ti do të futesh mbrapa, unë do jap makinës, ti do të vish me mua bashkë. Do vish apo nuk do vish? Nashi, ti duke qëri i mirë, zotri duke shumë, po qa ke, s'ke besim ke mua? D'akord. Dashme kam një automatike, vla. Automatike, eh? Jo, jo, ajo. Po, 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 po. Marshi, marshi, është... është... Ka punuar 10 vjetë për këtë makinë Italia, vla. Ti nga Shqipëria, je? Po, po, nga Lushnja. A, nga Lushnja. Ku do ikim, vla? Ku do shkosh? Dhe të shkojmë Shkup. A? Në Shkup. Në Shkup, ta? Po. Dhe... Takojmë një 2-3 vende dhe shkojmë, pas taj... Kujdesim, da. Kujdesim. Një japin makines, pa. Thash, dhe të shkojmë në Shkup. Dhe të shkojmë një 2-3 vende. Pas taj, kur këthemi për Prishtin, dhe të ndalim në një vend, dhe të barim një porosi edhe kështu. Të me thejmë pas kemi gjithi jamë në punë e bashkë, pëse sotit? Ja, ja, sot do t'i krymë gjitha të. Sotit? Po. E po vla, nëzito që, nëzito, do t'i hapësh me 200 në orë, se ta thot Maringleni ty, nuk bëhen gjithë të punë për një ditë. Maringleni e kemë në ty? Maringlen, Maringlen gjas me qiu. Më në gjanë si e mërë qamë kjo. Ha? Më duke si e mërë qamë Maringlen gjas me qiu. E mërë qamë, vla? A shumë është e vla? E mërë qamë është këtë? E që mashtru si shë janë njerëzit. Pse? Me mashtroj njerë një maskara u talë me mua për e dy ditë. Me ipin e taksi, me tha jam veteran ju që kasë. Tha edhe Marin Klian do me tha ka me Demek si shto shte aji, do me thënë Maxi Engels i Lenin i Stalini, e kompëtë? Ja, ja, ja. Ka gënyja, talë njerëzit. Marin Klian është e mërë qamë antikë. Edhe qamë edhe antikë, e vla? Po, po. Ua, ua, jo, në fakt, tamam, ne qam jemi, do me dhem, nga halua jemi qam. Buri halës ti ime është qam. Buri halës. Halua, po halu ime është 101 vjeç ka vdekur, e kuptan? Po, edhe, e dhjet e kënga ti vla? E shë e kënga qame, tu manku, qemo. A, prit. Qa ka, vla? Ku po ikene, vla? Ku po ikene? Tu man ku që maj beli hol, ma ben me sy, ma ben me dar, ben me sy, ma ben me e dar, tu man ku që... Mas punon gjekshu ti profesor historie gjekshu? Ja, ja, ma da të shka. Jo, e? Ma nalë të shka. Me lartë? Po, po. Drejtor shkolle? Ma lartë. Me lartë drejtor gjimnazi? Ja. Ma lartë se drejtor gjimnazi, ma lartë, akoma ma lartë. Akoma me lartë? Po. Minister e vla? Ma lartë se minister. Gjusha?
Më lartë se minister. Mbaj qik makinën e më. Pse? Mbaj qik makinën e më. Pse? Mbaj të ljotëm. Mbaj të ljotëm. Mbaj të ljotëm. Mbaj dhe më. Pse më? Zbrit dhe, ditë këtu, zbrit këtu. Zbrit këtu dhe. Zbrit e dhe. Pse? Qala fos tjerë dhe. Po minister ti edhe ti apësh makinës, me i madhë se minister edhe taksisti të rri prapa ti të rrish për pare, po ne kuptova që je njeri i mirë, po. Dash, po pse të jesh kaq modest dhe me dhenë? Amane, amane me qafshe, qa pun e bërë atë keqen? A, si ta thëmë në ty, unë bëj një punë sekrete. Sekrete? Ju qemrit, sekrete, dhe me të punë sekrete, dhe me i thoni sekretare, sekretar, këshu që mban sekrete, apo është punë sekrete këshu që mban sekret se, dhe me të punën të ndër nuk e di as një, as vetë nuk e di qa ban, dhe me të nështë sekrete dhe nga vetja jonë. Kjo e tyta, pra sekrete dhe nga vetja jonë, bëjmë dhe punë sekrete që nuk e di se shfar punë, kjo është e. Aha. Kjo në keme këshu, sekrete, dhe me të. Me u qeqen. Ha? Ja me u qeqen. U qeqen? Po. Ua. Qa, këshu si këto, unë i qefi këto gjera shu, unë i qefi jo. U qeqeja është ushtria slirimtare qamëris. Do i bini greku të vla? Do i bijem. Bashk. Kyshe? Do i bijem bashk greku. Bashk, edhe une? Edhe ti? Dhe quna si ti, jo vetëm grekut, po dëshlirojmë gjitha viset tona. Qa më thua vla, po unë është punë, shiko. Jo, unë vinja, po është puna që kam dhe punë për të bërë, do me dhenë, edhe unë jam beqar, akoma s'kam lenë trashikimtar, edhe lufta do para, vla, ne s'kemi lek për bukë, që është dhe bëmë luftë? Kontribuash ti, ke kontributin të. Qa është ajo? Ti mund të kontribuash në ryshe, për shemëll me logistikë. Me logistik. Shumë logjik. Logistik, pra me mjete, do t'japësh mjete. Për shembull, edhe kjo që ne po lëvizim me makinën tënde, është ndihmë, pra është logistik, është për kraje. Ashtu është vëlla, unë do të çoj në Shkup, domethënë ty. Po. Kur të çoj, do të çoj pa para. Na shis do të marr lek për këtë. Kur të kthehemi do të marr gjysmë të lekut. Ja. Domethënë, kontribut është. Është kontribut, por ti lek do t'i marrësh një për një. Ku është kjo ushtria? Ku e ka atë qendrën? Në Shkup. Ushtria e slirimtare qamëris, shtabin e kemi në Shkup. Po që ne Shkupi edhe? Si që ne Shkupi? Po Shkupi i Maqedonësit janë kundra neshë. Ja, e ke ka pe. E? Maqedonësit janë me ne bashkë. Qysh me ne bashkë? Me ne janë. Ata nuk lea shqiptarët të flasin Shqip, ti thua me ne bashkë? E probleme është atë i neve, partive shqiptare, mrenda. Kurse me qeverini kemi punë të mirë, sepse ne kemi problem me grekun, me qamërin, apo? Po. Ne kërkojmë qamërin. Po. Qeveria Maqedonisë lëbën për qamërin, për ne. Kurse, Maqedonia ka problem me greqin për emrin, edhe për flamurin. Po. Që ne i përkrajmë ata të emri dhe flamurin. Kjo pjesa jashtë me është politikë, këto janë punë të fsheta, të brendshme të... Mirë dha, kush është qyt komandanti i saj u qa qesë, vla? Fal, nale një minutë, afra. Po të them nale një minutë, më së të them mrapa unë. Jemi ka. Ma hikë është edhe? Jo, ja, si të pritë. Qa është qyt e vla? Në regullë është, jep. Që ishte edhe? Që ndaljove? Te ke nevojt e shkash në banjo? Jo, po shi jam një pik, shtu. Një pik, ha? Aha. Pas 10 vjetësh nuk do tjetë. Kush është shefi? Pse? Nuk të mbushë e syre në ty? Nuk të dukëm për komandant, ha? Jo, vla. Së dukëm në ty, ha? Ti e, vla? Dora vetë. A, me falat e...
falj dhe, e, pa. Ja, nuk ka problem. Dhe shiko, që nga sot ti je fut në histori, mi tash. Dhe ti djelesh. Jam futë në histori? Pa, pa. Unë do të siguroj një vend në histori, ty në histori më të rrët të shqiptarve. Qa me thua, bla? Tjetër. Kur, do me dhenë, e... Qa me thua? Pa... Ma kujton dal nga dal, ka po ecë me makin, po ma kujton Gjafu Idrisin. Ka? Gjafu Idrisin, e ke parasu, e nje Gjafu Idrisin. Gjafu Idrisin, jo, ja, kështu si për ftyrë duhet a një, po si jemë. Jam bërë jo Gjafu Idrisin, karocierin e Ismail Qevali. A, karocierin e Ismaili. Po, man. Gjafu Idrisin me karocën e ti soli Ismail Qevali në Vlora, po? Po. Kështu që ti më në gjanë në Gjafu Idrisin. Ja. Dhe këtë që t'i marrësh. Qa është kjo dhe? Kjo është dëshmija që ti do t'i marrësh lekët kur të qlirohet qamëria. E qa banke e thot këtu? Banka Kombëtare e Qamërisë. Beka që? Edhe bank kini bërë dhe? Edhe bank pa tjetër. E ti po... ma thejë ma herë që s'bëhet lufta pa leka. E po qo që nga luft për dhe bërë, këshu me ta ma me mendje. Jo si u be qo e Kosovës, që adje bjeri ti bijem aty edhe as lek as gjerë. Qiku për bujnë. Qiko, kjo e Kosovës u bë. U bë dhe Shqipëria dhe këto e në punë që dijet, po ne duhet të vazhdojmë për ato punë që nuk i dijmë. Jo pa se ti, ku për dija e ditë se pa qamëri, Shqipëria nuk ka kuptim. Jam shumë i lumtur që jam pjesë e historisë, po atë vendin e historisë mos më harro, e kupton?